Nuk është se i hyra kësaj pune në moshën 54 vjeçare me idejnë që unë do bëjt ashti do ndërtoj karrierën time politike, do u dhejqë vëndin do bëjmë regulli. Jo, zëtërin, thjesht po ofre një alternativë. Kjo është alternativa. Një alternativ në momenti që vetë partia demokratikë është në pikën e sajtë më të keqe dhe është Pikë, në vështirësi. Pikëris, pra unë e pashë okay, që... Unë e pashë që Zodi Basha nuk soli asë një lojë alternative përveç një populizmi të rëndomë. Zoti Basha deklaron që do bëhet dekomunistizimi, si. Zoti Basha deklaron do bëhet vetingu i politikanve. Ky është populizm është populizm për një arsye shumë të thjeshtë që Zoti Basha dhe çdo njeri që ka një farë kulturë politike e di fare qartë për të bërë vettingun e politikanve, e para punës, asë një nga ta politikanë aty nuk është i knajgjur dhe nuk është dakord në parim, në moral, po, pa tjetër, kërë vjen puna, kështë shtypja butonit, do shtypi butonin e kuq, në aprovimin e këti ligjit dhe... Së prasë në tatë rrës uh, e lbasaj, jo, a, është. Problemi që që vetingu i politikanëve, këj përëntimi, Zodit Basha, kërkon një majorancë parlamentare, kushtetuse, që Zodhi Basha asë ka pasur, asë ka për tapatën në njerë. Dhe naturisht, pastaj nesët do të justifikohet, shikoni, unë kisha dëshirën e mirë vullnetin, moralin, e hova, dikush ma sabotoj, këta nuk e... fillon prapa jo loja, loja pimpongut, dhe në hedhja topit njëri tjedrit. I vetëmi mekanizm edhe këtu sëllë në vëmëndjen e teleshikusve vë dhe tuen, i vetëmi mekanizm është gjysori. Jo më kota Amerikanët insistuan në, në, në krijimin e, e një mekanizmi gjysori, që deri të ashti nuk ka rridur tjap ato e tjapi, që pritë tjapi, pritë shmërit që kanë shqiptarët, dhe e vërtet ambit gjitha, por është e vetë rrugë, të cilën ndoqën, ndoqën edhe, edhe Italia në vitet 92-93, Me, me, me operacionin duar të pastra, ku një prokurori pa njërë dhe në atë kohë, si Antonio Di Pietro, shkatroj atë të ashtë të quetër në penta partili, atë peshen, atë koalicionin e famshën që kishtë të qeverisur Italin për, për, për 50 vite, për 60 vite. Në bazë të faktëve të arshvetime ligjore tjere tjere. Pra, Zodibasha, nëse realisht është interesuar për vetingun e politikanëve, që e e thot natyrisht duke filluar nga vetja, mekanizmat janë, e rëndësishme është dhe ti e, mund të shtrosh propozimin që momentin në cilin unë vinë pushtet, unë garantoj pavarësin e gjysorit, që e, të filloj të bëhet praktike jetës normale, ndarja e pushtetet dhe pavarësia e pushtetet, me styre që janë instrumentat domës doshëm për check and balance, për të kontroluar e kujlibre dhe kushtetit brënda dhe. Zotë Jani, do t'ju bide një pëtjet fundit, sepse gjatë gjithë saj kos në do t'kemi mundësi dhe për intervista tjera dhe kur ju t'jeni në teren dhe... Me nice Do bisedojmë edhe për t'i elaboruar dhe pak më shumë edhe për... Pavarësit se si do t'shkoj beteja, duke qënë se dhe ju vete shikoni që tereni mund t'jeti vështire këto. Në qovë se do t'ju vi një ofert, dhe, po e marim gazot i bashe që t'pranoj disa prej platformave tua politike? Ju do të gjendeni brenda partiz demokratike, apo do t'jeni prapa i antari që gjithmon keni kontribuar, por nuk keni pandonjer rrugën politike dhe vetëm keni dhenë për partin demokratike? Um, shiko, ka disa, disa premisa nëse platforma ime nuk është eskluziviteti ime dhe unë nuk kërkoj, që unë, unë ofroj e ofroja shtroj e shtroja ty për alternativë, leta mari kush dojë, e rëndësishme është të aplikoj nëse është shetë arsyshme, nëse nuk është shetë arsyshme të argumentoj se pse nuk është shikon të rindërtimin, funksionimin e partizë demokratike në ato, në ato mekanizma me më ato mënyra, apo krijimin e, e, e bështit filozofisë politike, mitë cilën pastaj do të ndërtohet alternativa e, e, e premtimit të reformave sociale dhe ekonomike që do i ofronë në vëndit. Pra, unë nuk e konsideroj një eksklusivitet intelektual timin për cilën dua shpërblimin këtu, shpërblimin atje. Nuk ka absolutisht, absolutisht asin lërën cije. Zodi Basa mund të amari, mund bëjt të bëjt që të dojë kush do nga ata. Nëse Zoti Basha do të kërkon të bashkëpunimin tim, a i mund të ndodhë vetë në momentin në cilin Zoti Basha distancojt qartë nga e shkuara e partis e partis demokratike nga gabimet, nga fajet kryera, faje politiket mirë filda të kryera nga partia politike në ndretimin e berishës dhe establishmenti ti ku pjes ka qëndë dhe Zoti Basha pohimi për para antarsis dhe gjithë shqiptarëve, për gjithë sa ka ndodhur në këto 32 vite dhe sidomos në 20 vite të fundit ku Zoti Basha ka qenë aktor. Dhe natyrisht pastaj alternativa ti. Pa uh, këtë kusht që është themelor, nuk ka vend për bashkëpunim se s'mund të kaloj mbi veten. Domethënë, është është i vetmi rast në të cilin nuk mund ta kapërcej veten, sepse uh, kjo pretezë ose të themi kjo kusht i pa bazohet në bitë vërtetën që unë e konsiderojit themelore për rindërtimin e ndershëm të një simetrije reale politike në qasje me ramën, ku t'jetë një forës realisht e djath, realisht konservatore me vlera morale të qarta, e cila do t'jetë në gjëndjet të njëzë, të njëzë, frym që të përbalet me raun. Nëse do të përpichen pëstaj të luftojnë në me mekanizmat e ti, janë të humbur përjetësisht. Po janë përjetësisht humbur.